para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Këtë vit, shtëpia më e famshme në Shqipëri do të fillojë më ndryshe, pra pa Arbana Osmanin. Ajo ka qenë një identitet i shtëpisë së famshme, por me sa duket, gjërat nuk janë përputhur dhe ajo nuk do të jetë më pjesë e spektaklit. Arbana zgjodhi të largohet nga qyteti duke shkuar në një vend turistik me familjen e saj. Ajo postoi një fotografi ku shihet me rroba skijimi. Duket se për Arbana Osmanin, ky vit do të jetë më i qetë edhe më pranë familjes së saj. Nga ana tjetër, ju rikujtojmë se edhe Eduard Grishaj nuk do të jetë më pjesë e shtëpisë së famshme si regjisor.